Përfaqësues të njësive vendore të qarkut të Shkodrës, të kadastrës, zyrës së regjistrimit pronave dhe specialistë të bujqësisë janë thirrur në një takim nga prefekti Paulin Radovane për përshpejtimin e dhënjes së titujve të pronësisë së tokës. I pranishëm edhe ministri i bujqësisë dhe ushqimit, Edmond Panariti, është kërkuar që në bazë të vendimit të qeverisë, numër 337 të datës 22 prill të vitit kaluar, të mbështeten bashkitë për realizimin së më parë të këtij procesi. Me këtë rast nuk ka munguar prezantimi disa vështirësive të krijuara gjatë 25 viteve që me ligjin 7501 të ndarjes së tokës. 7501 që ka kanë për pronarët ka kanë shumë i turpshëm. Edhe ju ka favorizuar ata njerëz që s'kan pas pronë. Un flas për kohën konkrete. Se për shkak disa herë ti përmene jo ka nxirrë ve këmë qeveria parlamenti. Parlamenti joni do të nxirrin gjëra që interesojnë komuniteteve të caktuara. Ose marë komtare, po flasë për shumë për malësin e modhe. Gjithë kush me shku në kufin të vjetër. Në kufin të vjetër, ti si jeton heq atje, ti do në token, ku i mjallan e tokë? Si do i nepe toka? Si do i jepe toka? Ja, më thuj, ti zonë e ma thjesht, si do i jepe toka? Toka do t'i jepe... Ti mund t'i eshe edhe në Amerikë, po toka është e jotja. Zyrat e administrimit tokës bujësore në qarkë kanë pas disa detyra që nuk besoj se analizu si duhet. Unë mendoj se zyra regjistrimit të pasurive të paluqme, po ashtu ka pas disa detyrime, që dhe ajo nuk i ka plotësu. Që nga momenti që janë marë, le themi këto dokumentacione dhe deri më sot, mund të kenë pësu ndryshime për shkak vendime e gjykatës, për shkak të zyrave të regjistrimit të pasurive, etjerë, për shkak të legalizimeve të mundshme që mund të kenë ndodhë. Duhet me nxjerë përfundimisht hartat e zonave ku nuk janë plotësuar me DP. Do të ishte i dobishëm një komision i përbashkët me prefekturën, me qarkun, me bashkitë, që me marrë vendime kur kemi dilema. Në përgjigje të shqetësimeve të ngritura, ministri i bujqësisë Edmond Panariti theksoi nevojën që gjendja në terren të shërbejë si bazë kryesore për dhënien e titujve të pronësisë dhe të zhbllokohet situata e krijuar. Kjo çështje nuk mund të vazhdojë pafund, sepse ne jemi në një emergjencë kohore, kur ky proces duhet përfundoj. Certifikata pronësisë duhet jetë në duart atij që zotron tokën bujqësore, që pastaj të vitë knet kërkoj mbështetje apo shkoj të marr kredi në bankë apo ta shesë apo ta blej. Është mirë që ta thjeshtojmë të proces sa më shumë. Aty ku duhet bën rimatje, aty ku nuk ekzistojnë hartat, se u tha që nuk ekzistojnë hartat. Atëherë urgjentisht i bëjmë këto harta. Mi bazën atë informacione që diku duhet shtresuar dhe duhet ringritur pastaj në nivelin e një harte digjitale. Por që unë mendoj që kjo mbledhje duhet dalë edhe me një plan veprimi. Me 3, 4, 5 gjëra që duhen bërë afatshkurtër në mënyrë që ky proces të filloj edhe të marrë rrugë edhe të zgjidhet. Me ligjin 7501 kena shku deri këtu. Për pjesën tjetër duhet njohëm realitetit. Pa pa i konfrontu njani me tjetën, pa e ba detim kësë, pa kujtu se në ata që thonë këtit pjetër, da të shkru në këtë dëmë. Këtë të bëhet në mi basë ligjore, da të afishohet, da të miratohet me këshilla bashkjake, da të jenë pushteti lokal se janë banorët të ti që do t'i përgjigjët të në njerëzve, pra nëj, unë nuk e zgjas këtë punë, kërkaj bashkëpunimin të ujë, si të paren, si të dytën, ku të ketë dokumentacion, ku kena mundësi me evidentuat të ngastro para se kanë hinë kooperativa në zonat malore, qëfar dokumentacionit kena që një sahat e mga parë, mos me nërin se mga të përdytit, aja që jashtë gëtëru për 25 vjetë, pa në kena mundësi me realizu.